Astagfirullah, ma ka drilë zemre. A ko mundësi këtu me dolë nëjë kërkëdela nëjë sen? E qiqe. Peshka? Ma drilë i zemre. Alo, në pushime jam. Nuk jam Gjermani, jam pushime. A ju përshëndesëne? Av, av. He që ndrem, jam beze. Mëndësish më së mëngës, jam peme në fusukuar. Kështë që e kalëf shmir. Kukumarej që ai qenë. Hej, kalëf që mirë njëm. Ciao. Falem derit kredit, kuku, qësora.